Donald Veshja i ka thëmbur opinionistin e Big Brother VIP Albania Arber Hajdari, pasi ky i fundit mbrëmjen e dieshme i tha Romeos se nuk do të ngelet pa bukë në shtëpi. Aman Romeo Veshjaj, se ke plot bukë në atë shtëpi. Mos i merr kaq seriozisht provat e buxhetit siç janë kot. Mirë, mirë, goxha mirë, ka shkruar Donaldi. Moderatori debatoi jashtë me meritorin pasi konkurrenti i prishi sfidën e vëllait të mat, duke u futur në pishinë dhe përpasoi la pa buxhet të gjithë banorët në shtëpi. Gjatë primit Arber injoroi Romeon duke i thënë atij që të gjithë debatin nuk e krijoi për buxhetin, sepse nuk do të ngelet pa bukë. Graziano Tagani në mbrëmjen e ditshme u eliminua nga shtëpia e Big Brother VIP Albania, pas një nominimi të fortë me 5 nga konkurrentët e kësaj shtëpie. Ai u largua nga shtëpia pa i dhënë dorën asnjërit nga banorët, teksu hapuri me dorë dhe i puthi banorët nga larg. Personi i parë që Graziano ka takuar pas daljes nga spitali ka qenë partnerja e tij, Argjira Spanca, e cila ka postuar në Instagram një video të përqafuar me balerinën e njohur, teksa ai e puthi atë në kokë. Po vdisja për këtë ditë ka shkruar ajo krahas fotos. Pas takimit me motrën në Big Brother VIP Albania, Bardhi ka biseduar me Sarën në lidhje me atë çfarë ajo i ka thënë. Bardhi shpreh se edhe nëse do të kishte kërkuar të mos vazhdonte më, nuk do e kishte dëgjuar, duke thënë se ashtu e ndjen. Edhe nëse motra do të kishte thënë jo, prap do të kishin vazhduar. Unë e di që njerëzit jashtë janë duke na monitoruar 24 orë, të gjitha i shohin, por unë e ndjej. Ja bëra me dije dhe meritonit, po flisnim për diskutimet brenda shtëpisë, që motra ka të drejtë, që e tha të reagoj më shumë. Ja bëra me dije se nuk është Sara, i thashë shumë gabim. E ftuar në një emision televiziv Astrologia dhe ish banorja Big Brother VIP Albania 3, Meri Sheu, foli më shumë për ndjesinë dhe eksperiencën e saj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Ajo nuk la pa komentuar edhe nominimin e dieshëm që bëri Sara, raportin e Romeos me Edin dhe lojën e mikës së saj Ilnisës, se kështë e më të rrezikuar për të lënë shtëpinë mes djemve. Meri u shpreh, donte të kishte mbështetjen femërore sepse është në një pozicion delikat. Është një fat që është aty pas daljes së saj nga publiku. Sara ka studiuar shumë tipe meshkuj, është shumë e mirë në punën e saj. Mendoj se Gazi nuk ka çfarë jep më shumë. Është një mbrojtës e detës, janë ushtar të njëri-tjetrit. Jam midis Gazit dhe Fationit. Fationi ka rënë prej vesës e kuptova që meshkujt që bin prej rutinës femërore, nuk do të shkonin aty ku duaj. E prisja më lart fokusin e inteligjencës tek meshkujt.